Ju përshëndes dhe ju uroj një të njëjtë të bukur. Faleminderit që jeni me ne. Jemi në shi e shtëpie në transmitim direkt. Kënaqësi si gjithmonë të jemi bashk. Do të vazhdoj më një herë me përmbajtjen që ju të shihni konkretisht se çfarë do të kemi sot. Në fakt në kuzhinë sot zonja Vjollca ka edhe një mikesh me të cilën do të sjell dy receta shumë të mira dhe në vazhdim të programit kemi biseda vërtet të këndshme. Duke u ndalur edhe tek fëmia, duke u ndalur edhe tek shëndeti dhe ushqyerja e mirë, duke u ndalur edhe tek fiziku ynë. Sepse tani më në sezonin e verës jemi akoma dhe më aktiv dhe më të kujdesshëm për pjesën e ruajtjes së linjave dhe formave, veçanërisht flas për vajzat. Por kjo vlen në fakt edhe për djemt, apo jo çuna? Po, edhe çunat e kanë me merak këtë pjesë që do duken më mirë gjatë daljeve të tyre në bregdet. Me të drejtë, mos të kompleksohemi. Të gjitha këto pak a shumë do t'jenë në përmbajtjen e ditës së sotme. Unë do t'ju a tregoj me njëherë në fakt edhe personazhin që do të na pres pas pak në kuzhinë me zonjën Vjollca. Ajo është zonja Lefteri Gjoshe. Ju e njihni, është jo vetë mikeshe programit tonë, sepse ka ardhur të gatuaj njëherë në kuzhinë, por edhe nga programet të tjera televizive dhe nga librat që ka botuar dhe do të botoj. Me njëherë në përmbajtje. Atë, receta e parë që do të sjell zonja Vjollca bashkë me zonjën Lefteri sot është byrek me qep të njoma dhe kumbulla të tharta. Do të vazhdojmë me një sallat me tortellini. Dhe në vazhdim në orën e dytë të programit jemi me lojrat, sa të rëndësishme janë lojrat në zhvillimin e fëmijëve. Kajsia do t'jetë fruti i verës që bën mrekulli me shëndetin ton, ai për të cilin ne do të flasim sot. Dhe, si që thash, për format, në form gjatë verës kemi ushtrime sot që do të bëjmë për fund shpinën në natyrë, për gjitha ta që tani besoj i drejtohe natyrës. Të ilustruara bukur, të gjitha këto do t'i ndiqni në vazhdim. Tani shkojmë me njëherë në kuzhinë, mos t'humbasim as një minutë më shumë. Faleminderit që u rikthyet në studion tonë. Faleminderit juve. Për çfarë po bisedonit ju të dyja? Po ne jemi këtu bashkëpunore shkencore në këto tenxhere. Kërkimet shkencore keni në një fushë. Shumë mirë. Për këtë që do gatuaj. Ngasmuese si recetë për sa i përket kumbullave. Do i përdorim tek byreku. U takova rastësisht një ditë. Do të njëjtin lokal që po pinim kafe unë me fëmijët e zonja me bashkëshortin, e jemi si, ke bërë këtë, ke bërë atë, ke bërë atë. Tha bashkëshorti zonjës, që e përshëndesim, nuk e provuar ti, tha byrekun lakrorin. Byrekun, tha që bërë në zonja ime, tha me qep të njoma dhe me kumbla. Si me kumbla, thash. Me kumbla të tharta. Jo, se kam provuar, thash, për unë do të provoj shumë shpejtë, se zonja vjenë më bon atje. Kështu që kjo ishte biseda dhe ja, zonja na u përgjigj në ftesën që bërëm. Ja, shumë faleminderit. Në fakt, ky është një byrek tradicional i zonës së Korçës. E kanë gatuar gjyshet tona, nëna tona, por në kohët e fundit sikur është harruar pak. Po. Edhe njëherë, nuk e di pse më kujtua që e kisha ngrënë te mamaja këtë, edhe thash, po e provoj dhe unë. Ishte tamam momenti kur kumblat e tharta ishin të pjekura aq sa duhet. Që janë këto tani që ata që na dëgjojnë ta kuptojnë. Ja, është janë aty disa. Kur i thash zonjës Vjollca që duhen kumblat tharta, zonja Vjollca ka vajtur e ka blerë. Jo, unë e dija që ato janë të ëmbla. Ska gjë po. Ka blerë këtu në Tiranë një lloj kumbllash që dihet nga të gjithë. Unë e di që janë të ëmbla. Po, dhe janë të shishme. Po, në fakt për emergjencë, nuk e dija. Mirë bëre. Por unë doja t'ja u bëja të qartë ambisave tona që nuk janë këto kumbla. Nuk duhen këto kumbla. Në fakt duhen kumbla të tharta, unë mora nga shtëpia disa për t'i treguar, janë kumbla të tharta, kumbla që ende nuk janë bërë. Në fakt, mua mi kanë dërguar nga Korça,
Këto dhe janë... Tani në mos nga bojë, kjo kumbull, është një soj seja që kam... Kjo është një loj, po është e pa pjekur, ta ma. E pra, që të sjaromi, është e një i ta gjë, por një... 20 dit më përpara. Në Korç po, në Korç për shumë janë kullat e egra që u thonë, që e bëjnë më të vogël kokrën, edhe ato janë edhe më të tharta se këto. E pa, to s'kim kujgjejmë. Si gatuen? Ne do t'i marim këto para 20 ditve, dhe do t'i gatuen i këshu si ka gatuar zanë leferi dhe i tregoj gojarishtën. Për shumë, këj lënë kësh nga kumblet e Korçës, që mi këshin dërgurë. E, po të shumë, që ti bëjmë Korçës? Ato zjen, i lava, i zjeva dhe i kalova në sit, dhe doli pjesa e gjelit, ta themi, ose pjesa e lëngut, e lëngut jo të ujshën, kuptohet. Pjesën e ujtu në kulova dhe mbajta vetëm këtë që është si pun salce. Dhe kjo është shumë e tharë. Salcën e futë në një procesore? E futa po, në një vazo, e futë në ngrirje, në frigorifer dhe mund të mbaj edhe për gjithë vitin. Ne mund të vendosim pra pikërisht duhet kjo lloj kumble. Që të mos gatuajmë me ato të ëmbla dhe dështon ky tip byreku. Tjetër, duhen qep të njoma me gjithë gjethe. Gjethet jeshile dhe pjesa e bardhë, kuptohet e qepës, janë ato qepët e vogla, që janë kajtë shishme tani, dhe do t'i kaurdisim në tigan me 2-3 lugë vaj ulliri dhe me një lugë gjarë. Ta bëjun këtë punë? Zonja, po, zonja Vosa mund t'i hedhësh, po, do t'i kaurdisim sa të bijen, themi neve, të treten, të ullim volumin. Po, ndërko, ne do fillojmë të gatuajmë, ky është byrek, ju lakror me dy petë. Ky është byrek që bëhet me kulaçka. Brumin e kemi zënë, që më përpara. Brumi është zënë me ujtë vakët, kuptohet, me pak kryp, me një lugë vaj, edhe me pak uthu, një lugë qaj uthu. Tu ka 600 gram mjell dhe 350 ml uj. Një luk qaj uthu, një luk gjele vaj, vajnë që dëshërom ju, dhe kryp. Neve, me gjitha të, do të shohim edhe kur të bëjmë kulaçkat, në base, në qëpë se të pronë, dojmë pak brumë, e lemë se nuk na prisha jo. E lam pushoj, brumi, kuptohet, edhe brumi e ka pjesë të rëndësishme të cilësisë së vetë, këtë që duhet ta lëm pak të pushon. Ashtu, tani do ta ndajmë në kulaçka. Shumë mirë, ndërkohë që po punon zonja Lefteri Brumin dhe zonja Vjollca po vazhdon me përgatitjen e qepëve. Marim një thikë, zonja. Dhe zonja Lefteri është nga Korça. Nga Korça prapë, po e kuptova, unë se i lafdroj shumë kumë. Kur bëra të petanikun me fasule, thash kam grën një petanik me fasule të gatuar nga zonja Lefteri. E kam thënë kështu? Zonja Lefteri e kemi sot në emision. Dhe, do të ma bëj? Do të, do të. Unë se kam gatuar asë njerë, ti e me sinqert. Këtë byrekun me qep njoma sigurisht, me kopër, majdanos, me djathra, me gjizra, të gjithë lojet. I kam bërë byrek këshu me kulaçka, por me kumbla të tharta, asnjerë. Asnjerë se kam bërë. Me kumbla të tharta, thash, edhe unë kisha kohë. Pas kësaj dite, do të bëj po motë, kur tjenë ato kumbla të tharta. Ti ka pësa tjenë këshu të vogla fare. Po, po, po. Tjenë të tharta. Ka rëndësi që të jenë të tharta, jo ka rëndësi. Kjo diskutimi kumbullave u bëtë fiks, ku mituar mami dhe babi. Ashtu duan. Ku bëm pazar babi, dhe ja vjollësa ndodhë, besoj gjitha ndejë kjo gjë. Bëm për shumë babi më blerje domate, i hapë mami domate, ti qëllojnë kështu të bardha, filon debatin është pi. Ku i gjete ti falën? Ti falën këto domate, sigurisht. Dhe ka sigurisht diskutim pastaj pse unë brënda në domate janë, thët babi. E kështu, kështu bëj dhe kjo puna e kumbullave. Pun ditësh, o të ëmbla, o të tharta, po ata që duan të bëjnë këtë recet, ta kapin sezonin e duhur të këtyre kumbullave. Një ide shumë e veçantë, ne do të shohim njëherë në përmbajtje se çfarë do t'ju duhet. Dhe kur t'jetë koha dhe kur t'andjeni ju
që duhet ta bëni këtë recetë, futjuni punës byrek me qep të njoma dhe kumbulla të tharta. Brumi është me 600 gram miell gruri, 1 luk gjelle vaj, 1 luk çaj uthull, 350 ml ujë, krip dhe vaj për lyerjen e kuleçve. Mbushja, 600 gram qep të njoma, do kaloj pak te të lutem, sa të kontrolloj pak tiganin, 1 luk gjelle me gjalp, 3 luk gjelle vaj, ulliri, 1 vez, vazhdoj me 1 luk gjelle miell, krip, piper të zi dhe 500 gram kumbulla të tharta. Kjo është receta në përmbajtje, shënojeni dhe rrugën do ta shohim bashk me zonjën Lefteri këtu dhe zonjën Vjollca. Ta kalojmë këtë këtë. Për këtë tepsi që kemi, unë mendoj që me 6 kulat shka bollësht, që mos nga bëhet shumë e trash. Ja, ja. Dhe ne nuk i preferojmë shumë bëreqet e pasha. Ma kërkoj një mikja e familjes tonë, ishte shtatë zanë dhe ma kërkoj t'i bëja një byrek të tjilë, e kishte ngrënë, kuptojt, ishte kënaqër edhe i kishte thënë të virës që e ka korçare. Moj mamati, pëse s'më ke bërë asë njerë nga këj byrek, edhe i kishte në vjera, po ne këtë byrek t'ke qenë na nuk e kemi për luksë, që të ta bëja unë ty nuse që me herë. Mirë po, ky tha jo, qenë kështa më për lukë se gjithë të tjerët. Nga shia, kuptohet, sepse byreket nuk mund të nëmvlepsojmë asë njërin. Ka për shumë byrek që për një mik të veçant nuk mund t'i bësh byrekun me qepe me kumblët tharta, kuptohet. Janë disa me djath, me qumështë, me vezë, ose byreku me qepe me domate, ato që jam një qikësi më këshu, luksoze, ta quaj. Kurse ky është një byrek që e hapër qef, të shion, të hapë të reksi. Mirë. Ne që parët për byreqe, me thënë të drejtë, më të themi kurja. Na, dhe unë pik të dobet e kam. Në më thua, këke qef, unë byrekët i vë në plan të parë. Jo, shqiptari nuk shtronë drejtë për patë byrekët. Ashtu. Supën e pastaj, diçka me mishë. Ashtu. Kam betur edhe si zakon, fundjavë veçanërisht. Po, si shije si do dalë duke qënë se kumbullat janë të tharta? Pra, do t'kitë pak, se është kumbulla e thartë, po është qepa e ëmbër. Qepa vetë, në përbërjen e vetë është e ëmbër. Do hedhësh. Dhe alternojnë njëra tjetërën. Do hedhësh aqë kumbulla, sa ta shikojmë në shie, unë prandaj kam sjerë, në base një qikë shumë, por në base dhe nuk mund të hedhim të gjithë, të ta shojmë në shie. Plus asaj, prandaj edhe neutralizon pak veza, neutralizon pak ajo një lukë mjellë që i hidhet. Në më thënë, të gjitha janë në funksion të asaj që të dalë ajë sa duhet. Tani shiko, këtu ujë nuk kam. Përzije, po, përzije, përzije. Ta vazhoj? Përzije, po. Në më ta ozisët. Aset, edhe pak. Shumë mirë. Kështu pra posilim një byrek shumë të veçantë, në shije shtëpje nga dy zonja fantastike, si që janë zonja Vjollca dhe ftuara jonë sot zonja Lefteri. Do të gjeni recetën edhe në rrjetet sociale dhe në YouTube për më vonë, pasi të përfundoj transmetimi direkt, që ta përgatisni dhe ta keni ndoshta dhe linkun të ruajtur në telefonin tuaj. Temperaturën, tani që nësë kam këtu ujë. Do t'i hedhim këtë tani. E urën, do t'i hedh. Do t'i hedhim njërë kaqë. Pastaj, shumë e të. Kështu është në gjëndje të lëngshme, për ndaj duhet ajo luga e mjellit edhe veza, që e bën e glith, e bën pak më të trash. Tani, unë pak krip kam hedhur këtu, shia është autorsia juaj. Do të shërën, po. Ne do të konsumojmë
Tani, unë zakonisht këtë loj bëreku e hap me vajulliri, i hedh shumë pak gjarë pastaj në fund fare. Po vajullirit edhe aty, vajulliri e shijon më tepër tek gjellë. Sepse barishtet në rastin konkret qepa, e duan vajullirit. Edhe zarzavatet e pranojnë shumë vajullirit. E pat në Australi që ishin zhytur mbi 2000 persona nudo në ujrat e ftoht. E pam, po ishte fotografia shumë e vogël. Për fat të mirë. Për fat të mirë ishte një fotografi shumë e vogël. Mbi 2000 persona të zhveshur të gjithë nudo vetëm me një kapuç të kuq për të festuar solsticin dimror. Në fakt ishte anulluar në vitin 2020, kështu që ka patur një pauzë disi të gjatë për australianët kjo gjë, dhe më në fund e patën kënaqësinë sërish që të futen në ujrat e ftohtë të gjithë bashkë. Në çfarë tjetër kemi ovë ca? Nuk e di nëse do të bëj këtu në Shqipëri. Që ti ta ashtu në Shqipëri. Si do ndiheshit, po mua më duket një gjë shumë e vështirë. Shumë, jo e bukur. Nuk më pëlqen. Nuk jam fan se këtyre gjërave, daljeve kështu. Plazheve nudo. Nuk pëlqej, nuk... Pse është e bukur? Pse më thonë në kufje, pse? Nuk është e bukur, nuk është e nevojshme kjo kultura. Realisht. Si thonë të në kufje? Më thonë mua, po pse nuk je dakord që të bëhet kjo gjë në Shqipëri? Po, e se ato që thonë të në kufje, duan që ta shohin, por... E, vetë të japin shëmbullin personal, nuk e japin. Dakord? Po, sa qesha... Rini, rini, flisti tani po deshët. Shumë interesante. E zonja Lefteri, vendosë edhe pakës gjaltë në meso? Po, pak gjaltë, sa për të marë pak shie, po. Vaj u lirit, ja jepat. Ta shojmë edhe me qunat, mire, mire, po, shumë mire. Dhe këtë palosin, në fakt, se ishte shumë interesante. Me petën e fundit, o? Me petën e fundit që mos dalë vaj i jashtë. Edhe sa ishi në një, më falë? Sa copë? 5 copë ishi? Po, me 6, lartë 6 poshtë. Ja, i vunë 5, tani të 6-ën do të avëm këshu për mbysë. E kuptova. Shumë bukur. Ja, dhe tjetra. Kjo puna e byrekut, byrekut... Të tafshi pak tavolinën në ty? Me kulaçka. Që mos të të ngjisi vaj aty. Është një letësire madhe për të gatuar. Nuk përton të gatuash? Po, sepse edhe i mirë bëhet, edhe shpejt. Të tafshin qikëtë, që të të ndimoj që mos të të ngjitën të të vëmbetët. Ndërkohë, duat ju kujtoj ofertën e LD Pros dhe LD Max, se në faktu të apërdorim sot pajisjen si një shembul për gjithë ju se si të bëni reçelmet, drejt fundit në fakt, jo tani, por numërin e telefonit duat ju a jap me njëherë, 069-944-2425, nëse doni që ta porosisni, LD Pron, pikërisht këtë pajisje, është 100.000 lekë të vjetra. Në rast se keni tani më LD Pron, por nuk keni kapakun këtu të pjekjes LD Max, porositeni, sepse është akoma në gjëndje, 50.000 lekë të vjetra, vetëm kashë. Por në zitoni, sepse do të përfundoj shumë shpejt sasia dhe më pas do të mbeten e përsëri pak të kapak pjekjeje, që do t'i pjek edhe ato perimet e verës që ne i duam aj shumë, specat, kungujt, patëlgjanët, që bëjmë salatrat freskta, që bëjmë taratorin me kungullet, gjitha këto, ose unë i kam shumë qefe dhe ndoshta prandaj më shkon mendja edhe këto, ose kratë e pulës të marinuara mirë, ose kërkalecat si që bëmë dje, apo peshqë, gjithë gjë mund të bëni me këtë pajisje, ju duhet, sepse mbaron punë shumë shpejt dhe ju nuk mundohen i fare dhe gatuan i shëndetshëm. Kështu që nëzitoni 069-944-2425, por ositeni se do mbeteni shumë të knashur. Dhe tani hapim petën e parë. Dhe brumë një rëzëm e mjellin ola? Si gjithmonë, po. Brumi është zënë shumë mirë, është merita e vjollëcës që e ka
A pra, thuje, thuje. Para se të vija unë. Unë t'i dash gjitha meritat. Para se të vija unë, e ka zënë, kështu që... Recetën ma dha zonja Lefterisa. Brumi ka ndënjur të mamë, aqë sa duhet. Po, sigurisht. Në fakt, brumi në zuri roboti. Unë vetëm po dha masa. Ka që ishte. Merita është e mjellit. Unë vetëm një sust lëviza dhe brumi gati për 2 minuta. E kemi lyret, e? Gjithë shka është gati. Peta e rudhur, e? Peta pak e rudhur. Se edhe nuk në mblidhet bëreku. Normal, peta pak e rudhur dhe do të dal nga. Dhe duhet të dalë nga muret e tepsis, pjesët e nësorë. Të lumë shinduart. Ashtu. Tani, bëjmë fund të tjera. Tani do regulojmë gjellën, pas te do hapim petën tjetër që mos nga griset. Në regu, kripi ke hedhur. Kripi ka medhur të urdro një lumë, të zanë lefteri, provoje. E tharë të ëmbël me krip pa krip. Krip si eshtë. Ne do marim, kujdeset do da digjesh. Po dua dhe pak uj. Do uj? Dua dhe pak uj, sepse thartirë... Ja, me rujtë në zetë këta. Thartirën e ka ta mamë, po do dhe pak lakështishë. Ja, pritë të tjabë garushtë. Po, pritë të më së lotë. Shumë mirë. Ndërkohë, do t'ju kujtoj dhe një herë tjetër për bërësit. Sepse jemi dalë nga dalë drejtë përfundimit të recetës. Brumi pra është bërë me 600 gram mjell gruri, një lukë gjele vajë, një lukë qaj u thull, 350 ml uj, krip dhe vaj për lyërjen e kuleqve. Vazhdojmë me mbushjen, 600 gram qep të njoma, një lukë gjele gjalp dhe 3 lukë gjele vaj u liri, një vez, një lukë gjele mjell, krip piper të zi dhe 500 gram kumbullat tharta. Tani besoj është momenti për të përdorur vezën dhe mjellin, në? Dhe ja, ku jemi dhe me piperin... Me mjelin Ola, sigurisht, që në nderon, është bërë edhe këj bërek, ashtu si gjdo produkt që ka nevoj për mjel në kuzhinën tonë. Ashtu. Mësi dhe pak ujtë ftohtë, shpirt? Po. Ja, ujtë ftohtë. Kemi shumë mjel, po ta e qëtë. Ja, ku e kemi të mjelin Ola. Jo, unë e hedhë mjelin me sy aty këshu që juve merë një sa të doni. Këtu? Se i përket mjellit Ola, të lutem e gëzon me qënë se të kam aty afer, dëmë dimosh pak edhe me paketimin e gjelbër, vetëm një moment, dhe më pas shohim që po bëjnë zonjat. Paketimi gjelbër është pikërisht ky, bio, pra organik, e keni nga Atlas, pasion për cilësin, kur të shkone në market, të kërkoni, se do t'ju pëlqej shumë edhe i opcion. Shtuam pra mjellin. A edhe aty. Nja dhe beza. Mund të përzesh, besoj se Katerina mund të shikoj, Katerina. Vjolca, mund të shikosh edhe, që mos ngarkojmë Katerinën me provo kripën. Mund të provosh edhe për kripën, tani ti. Regut. Ta detyre të vështirëm këda. Ashtu. Tani, bëjmë edhe petën tjetë. Mie. Zora Vjolca. Të them një dy fjallu më për magin tërko. Më shpirtuash. Dhe ju marrë vetëm pak minutaj, ajdeni me mua quna, sepse kemi magin, duat të ndalem pak, sepse noodlesat janë një nga gjëra që unë duat i këshiloj të gjithve, dhe janë pikërisht këto produktet këtu, që nëse vendosni ujtë të nxet, i keni noodlesat gati, ose këto këtu që i vendosni në enë në tiganë, në një tigan të thellë, flasë gjithmona, po në një të nxjerrë të vogël, me ujë, sasin që ju thot vetë paketimi, minutazhin, sa po të vloj për 5 minuta e keni noodlesat gati, dhe mund t'i kombinoni në këtë rast, në shtëpin tuaj, me çfarë të doni, me karkalec, me fileto pulle, me perime, kurse këto i keni për rastet, kur nuk jeni në pun, kur jeni në levizje, nuk jeni në shtëpi, mjafton t'ju ndimoj dikush, besoj në ambientin e punës, duhet keni një kuzhinë, apo ujë të nxehtë mund të gjeni, besoj thjesht edhe në ndonjë restorant, në ndonjë bar, kafe, dhe e konsumoni. Po edhe në shtëpi kur përtonit gatuani, shpejt e shpejt. Dhe mos harroni dhe datot magi.
Ja, kështu. Shohim edhe petën tjetër. Ndërsa receta e dytë si ishte, ta lexoj edhe një herë se harrova. Tortellini, një sallat me tortellini. Është sallat që përdoret zakonisht për këto raste festash, për një bufe në shtëpi. Ne po japim dy alternativa. E vendos po, edhe për ta konsumuar vetë. Po, nuk po themi që po. Janë të kombinueshme të dyja, po. Mund të ma hedhësh gjella. Do më falni, po unë po qëndroj këtej se me që jeni të dyja e në mëni njëra tjetër, më besoj. Ja, ta shplajmë dhe me atë të qikuj që kemi atje. Jo, unë nuk dhe hidhja fare ato, e? Ha, po, ja si ta shikoj. Ja, se shumë mirë. Shikoj atë. Ja, aftushëm është. Okej. Ta fikim këtë sopën. E të më shpërndaj barabarën të qitha. Se nuk në duhet për momentin, në regull. Dhe tani do shtoj besoj petën tjetër, zonja Lefteri. Kur është tepsia këshu drejtë këndëshe, do mundohemi që në banak tja japim pak formën petës, që të mos në lodhi pas të jatë në ashtë. Opa. Ja. Dhe mbulimi dhe... Peta e sipër me mirësh të mos në dalë shumë. Ja, që të mos në bëhet e trashë. Po, se bëhet që të trashë. Po, ato do thërmohen, se që si është ajo duke që mësy që është bërë speciale. Është bërë shumë mirë. Provoj e një recetën, sa po të keni mundësi që ta gatuani me përbërësit që ju në vojitën, bërek të qep të njohën e kumbullat të tharta. Më falni? Mund të jenë ato të egra. Sepse tani ka kumbullat të tharta, të egra, po. Tani, po. Egra, se këto janë mërësuar. Po. Buzët e bërekut, mirështë, mos i bëjmë shumë të trasha. Ja. Në qofë se do ishte pak tepsia me e madhe, do bëhe mi holë, do bëhe mi holë. Jo, jo, është normal ka që se dhe i holë fare, kishim në tepsia, gjitha lojët e tepsis janë këtu. Po. Vaj, do vaj, ta në gjarë të shërbë. Atërë e të spërkati pak, ti edhim dhe gjarë me mërësi për. Ja, ta pëshim edhe pak tepsin. Hamo qeku, si se erdi një këngë përveç bërekut sot? Ska, për bërekun vesh një këngë është. Jo, bo, po jemi nga Korça. Këngë Korçare, ti i ke qita playlistën e mundshme. O, moj Korçare. Sa e bukur. Se i shkon dhe zonjës Lefteri kjo këngë, ajo për gjë. Jo, e këndoj vetë kështu unë, po. Si duash, pra. Presh, qep. Remi. Ta në zjerë, në si ja prishim bukurin. Se i delë si kur është nishan për bërekun, ajo. Po, shumë mirë. Edhe pak zuj të ftohtë sa për ta spërkatur. Pra, këtë sekret ky, ta marrë pak vajnë. Ta mamë sekret. Këtë nuk e dhja. Që të mos thëhet. Që mund të ahidhje në fund, po. Që të mos thëhet. E të mbuloje, po tani jo, nuk e dhja. Po. Të që të mbuloje i qik tu. Mbuloje i qik, pa. Ja, heti, mund të ashtë që mundajnë dhe i qik shutë. Shikoni. Zonjë Lefteri, ta shi digjo. Sa në kojnë nga ndyra ime. Kur e bënë... Mua mirë që s'më kanë varur për ndyra. Kur e bënë në shtëpi, kur e bënë shpitë, them të drejtë, nuk i jetë gjallë për sipër. Se? Po, nuk i jetë për mua dhe për Katerinë. Nuk i jetë gjallë për sipër, sepse e bëj për qefin tim, e bëj të mos shëndoshëm. Po, unë më rëshiti... Po dhe 5 lukë vaj u liri, këtu bëhet hataja. Unë e shes... Me dojë mos duan të gjenjë një të meta. Po shes punën sot. Juve meni në vajnë. Të shkriftohet, vaj u lirit është i shëndetëshëm. Ta marrë të futim. Po zemër. Falim derit. Ka që mbaroj bjurekun, Katerina. Temperaturën 200 gradë për sa minuta dhe? Po besoj, 25 minuta, 30 minuta. Po, 25 dhe 30 minuta. Hajde, egzon, hajde. Hajde. Kujtë e këzonë, hani se. Si jemi me orën? Me orën jemi shkëllqyrshë. Mirem. Kani në qike, kemi kalua, po ajo tortellini, së është të kanë i punë. Tani, jo, të vendë tortellini të zjerë. Tani, ne këtu kemi vendosu një tenxhere. Të meremi me ato që do grim, tani.
Dhe do vendosim tortelinit që të zjejnë. Më duhet të shkoj urgjent në publicitet, se nuk e keni idenë sa minuta kemi marrë. E po mirë, brënda emisionit tonë. Brënda, jam brënda dhe emision. Okej, shkojmë shpejt në publicitet, do të bëjmë një shkëputje të vogël, dhe kur të kthehemi do të bëjmë një salat me tortelinit, dhe do t'ju tregoj sa shpejt mund të bënë një recetën të LDPR-oja. Publicitet, qëndroni me ne, mos u largoni. Në rubrikën me zonjën Vjollca, ku sot në fakt jemi bashkë me zonjën Lefteri, e cila na është bashkuar për të sjellë dy receta shumë të shijshme. Të parën e vendosëm në furrë, byrek me qep të njoma dhe me kumbulla të thartë, që është në fakt një shije speciale, një shije ndryshe, një recetë korçare, andi nga është edhe zonja Lefteri. Dhe tani do të vazhdojmë me pjesën tjetër, me recetën e dytë, tortellini. Është sallat në fakt me tortellini. Dhe duket që do t'jetë shumë verore, shumë e freskët, shumë e mirë, paska dhe proshut të të mosur. Po, ka dhe kastravec, ka dhe presh që zonja Lefteri ka vendosur në ujë dhe në uthu për ta marinuar, ka dy selpi hudhër, ka djath kaçkaval në kubik, ka, mund të them, një lugë zonja Lefteri, majonez, edhe një lugë salc kosi, këtu. Shumë mirë duke përë. Ka një domate do përdorim. Një. Po? Një. Edhe një gjysëm speci të kuq. Ne kemi vënë vendosur aty domaten cilën të pëlqesh ti. Po, njërë. Specin e kuq më shumë për kolor. Për bukurinë e ngjyrës. Shumë mirë. Do t'i vendosim fillimisht në një tas. Tas. Me sa kuptoj, do ketë pra dhe një trajt salce nga majoneza dhe nga salca e kosit. Do t'i vesh, do t'a vesh këtë salc, por shije shumë të mirë do ketë edhe nga proshuta e ty mosur fix. Nuk ka si t'jetë ndryshe, çdo recetë që preket nga fix, ka një shije fantastike, më besoni. Dhe për cilësinë e këti produkti, unë kam që t'ju them më shumë se sa herë të shkoni në market, të shkoni tek fix. Ta shtipë, tu pasaj një dhe një pjatë që do t'i servim. Pjatë kaqë nuk në duhet me, ta shikë. Edhe domate. Mirë, unë vetëm dojë marë vetëm pak fare vëmëndjen për LDPR-o në këtë moment. I kemi vendosur që rëshit ashtu si duhet për recelin në N, edhe ajo që do të bëjë është do të shtoj sheqer. Tani, sheqeri unë mendoj se varet edhe nga preferenca. Mua këtë recet më kanë sugjeruar dhe këtë po vendos. Do të vendos dhe kapakun, vetëm ta hesh nga vëndi, se arrova që e kam këtu. Sa po të gjoni këtë melodin dhe kërcitjen, atëhere e keni të vendosur kapakun. Ajo që do të shtypim për recelin është pressure cook, manualisht do të asbresi minutajin në vetëm 7 minuta. Vazhdojmë dhe pak se është goxha pressure cook, por në bazë të recetës, okej, start. E mori, ka që ishte. Pra e gjithë puna që unë duhet bëjë për të bërë një recel me LDPR-o është kjo që ju të regova. Ti vendosni në N, të vendosni pra përbërësit që ju duhen edhe më pas të vendosni pressure cook si opcion, 7 minuta si kohë zgjatje, start dhe lëreni. Kur të përfundoj, do të fiket vetë. Por, me merak shumë kam kapakun këtu, LDMax-in. LDMax-i cili është për pjekje, kapaku që ka këtë dorezën, mjafton të kërcisni mirë kër të vendosni në punë, keni dhe opcionet fikse të gatimit, që mos ju duhet të vendosni ju kohën dhe temperaturën, nëzitoni se është vetëm 50 lek, nëse keni LDPR-on, njëherë mos e humbisni. Kurse LDPR-oja është 100 lek, dhe është një pajisje e përkryer që gatuan gjdo gjë në mënyrë më të shishme dhe të shpejtë. Nëzitoni 069-944-24-25. Ja me bindur që kur e themun këtu numër e thoni edhe ju se kini mësuar për mëndesh. Këthejmi të kreceta. Tomaten e kemi zgjedhur me tull të trash, i hoqëm pjesën e zëmrës të farave dhe dhe të bëjmë kubik. Mund të kishim përdorur edhe domate nga ato të voglat. Domate qërshi. Qërshi, do t'i ndanim në dysh ose në katërsh. Varet nga madhësia, se e vogla në dysh, se e nga madhësia, po. Ja dhe këte e bëm, tani në mbetet vetëm proshuta. Proshuta. Jetë marë unë gërshërën dhe da bëj gati.
se e hapim mirë kështu me gërshër. Ja, e thajme edhe këtu. Qërë, faleminderit. Do një picet edhe juve? Për duart, po. Po? Faleminderit. Dhe prosciutto aty mosur si gjithmonë është në feta. Po ju avë këtu. E freskët e mirë. Bukur, unë po ju lexoj përbërësit ndërkohë, me shkrim t'i keni edhe për t'i shënuar, sa po zonja Lefteri t'jetë gati dhe me prosciutën, i rikthehemi përsëri për gatitjes. Atëherë, çfarë ju duhet për sallatën me tortellini? 250 gram makarona tortellini, 200 gram kastravec të freskët, një presh ku do të merë një pjesën e bardhë, 200 gram proshut e pjekur, 50 gram majonez, një lukë gjelle salc kosi, 2 thelpin hudër, një domate, 100 gram kaçkavall, gjysmë speci kuq, kripë dhe vaj ulliri. Sa i përket preshit, edhe një herë e kishit marinuar me uthull, apo? Pa, këta janë përbërësit. Me uthull edhe në ujë, e vendosim. Para se sa ti hedhim tek tortellini, proshuta s'ka gjë. Mund të hidhet se ka shien vetë. Pare se sa ta hedhim aty, do t'i përzjejmë pak, ja dhe djathin ka qka vado t'a hedhim këtu. Këto të tjera do t'i përzjejmë pak, që t'u japim, po aty, t'i shikojmë edhe me salcën. Zonja Vilsa, mora këto dy tasa, nëse do një njërën për tyre. Një lugë të lutën. A të po, Zonja Vilsa, një lugë. Lugë të madhe të vogër. Ose dy, të madhe, të madhe. Dy më mirë, që të kemi mundësi t'i përsi. Tani, do hedhim një lugë me majonez plot. Po, me këtë lugën tjetër. Edhe një lugë me salcë kosi plot. Besoj se ka që është bolë. Për të kryuar atë rëshqitjen e këtyre. Tjedhim edhe pakës kripë fare. Edhe pakës kripë. Pakës të ashtu, dhe thashko qarqë. Edhe urdhëro, se ja ke marat. Ja? A e qëmë dhe këta? Po, faleminderit. Tashi... Këto besoj se janë të maj. Salata me tortellini, e thame dhe në filim, mund të përdoret, është kaq e mbushur, si të thuash, me kalori, me vitamina, me djathin, me prosciutto, me gjitha sa mund të përdorësh për një vakt të kënaqesh. Sepse ka dhe karbohidratet brenda. Dhe mund të shoqërosh me një gotë kefir, me një ditë shka për shumë që... Dhalë, qëfar? Dhalë, po, po, ta ma. Kështu. Edhe pa e shoqëruar fare se ka vetë thartirën... Po, i ka. Kjo salsa e kosit me majonezën edhe i ka të gjitha. Shumë mirë. Ose unë për shumë dhe kam përdorur edhe në tavolinat festive që mund të bëjmë në shpip, për një bufe ose këshu, e vendosë në mes edhe me një lukë të madhe, se cili merë nga pak e vendosë në pjatën e vetë. Në thashtë, është ditë shka. Më varet edhe me se përveç këture përbërzën, varet edhe me që farë shimë bushur, vetë tortellini. Në rastin tonë, tortellini që kemi zgjedhur ne janë me mozzarella dhe me borzilok. Po. Po, ato mund t'jen me proshuta, mund t'jen majonez, sa të duash, si e dhunë. Me borzilokun dhe me si kapishe, qëfar s'ka? Me qenë zore këtë t'i. Po, që të në rëshqas. Shumë mirë. Pra të vishën mirë të gjitha. Edhe e ka emrin salat. Me kujdes që mos në hapen tortellinit, kuptohe. Tortellinit vetëm 2, maksimumi 3 minuta, jo më shumë. E kam të shkruar në etiket. Qëtë të bëreku? Bëreku po piqet, ka filluar të fryhet, do të shohim pas pak edhe pamjen që ka fituar, sa po të filloj dhe servirjen zonja Lefteri të salatës. Këtu të vendosim, Jilca? Po, ja.
Po të ndihmoj unë? Po, pa tjetër. Bukur. Atëherë dhe njëherë tjetër për bërësit e salatës me tortellini që ta keni recetën si përfundim edhe me shkrim. Ju riseksoj që janë 250 gram makarona tortellini, 200 gram kastravec të freskët, një preshku do të merë një pjesën e barë dhe vendosni në ujë dhe uthull, 200 gram proshut e pjekur, ose pra proshut e tymosur, 50 gram majonez, një luk gjelle salc kosi, 2 felpinj hudhër, 1 domate, 100 gram kaçkavall, gjysmë specit kuq dhe krip me vaj ulliri. Më pas, ja ku kemi dhe fiksin që duhet kujtoj se përket paketimeve të mëdha, ato që po shihni në shportën tonë, janë ato që ju duhet kërkoni në rast se doni për shembull proshutën për pica dhe tost. Ju e dini që Fix ka ca paketime aq të mira që janë gjysma me parizer dhe gjysma me djath, që ti keni gati, të mos mundoheni fare, biles edhe tani që shkoni në plazh për fëmijët, mjafton të merrni simitet, nëse nuk jeni përgatitur, le të themi, të merrni edhe një pako nga kjo e Fixit me djath dhe me parizer dhe ju a bëni në moment aty në plazh një sanduiç nga ato të shpejtat, ndoshta shtoni edhe ndonjë perime tjetër të preferuar apo diçka që i pëlqejnë fëmijëve, po sigur vetëm me këto ta bëni tostin, është super. Dhe po thoja paketime të mëdha janë për rastet kur ju doni më shumë feta se sa ka pakoja. Egzon, do më ndihmosh pak që ta shohim edhe byrekun, mundesh? Do Egzonin do shpartallojmë. Kjo ishte. E kërkojnë të gjithë. Ose, është në kulmin e ti, prandaj dua që ta shohim bashk. Është fryr byreku me qep të njoma dhe kumbulla të tharta që nuk di domethën nëse ka përshkrim, sa i bukur është bërë, sa i mirë është bërë. Ja, o Egzon, ti e di që ne nuk të lëmë rahat. Jam i juaj. Je jone. Ja, bukur. Të falenderoj shumë. Çik vaj ulliri. Dhe në fakt, ju dëgjoni shpesh Egzon si emër, duke qenë se ai është djali që këtu bën vrapin, por të gjithë janë fantastik, kështu që dua një duar trokitje për të gjithë stafin e Shije Shtëpie. Se ndalem vetëm këtu te një e te dy, po të gjithë jeni shumë të mirë. Mërë qek, që a je duar trokit, jeti gjenë direkte për vete. Si ishte e lafe? Bra, falim deri. Salata përfundoi, plumë shenë duart, zonja Lefteri. Po së kuran bërekun, po e gjithë të nëzirim sa... Po, është të nëzirim, pa i kur Katerina. Mos shfryet. Pa i, nuk shfryet, se ka kaluar 15 minuta. Pa i kur Katerina e nxjerrim pak sa ta shikojmë, dhe pastaj në fund fare... Mos e trazom, mos e shaq mirë, sa po e trazom e papriqin. Si mëndjen për të gjithë. Me gjithë ato nuk e kam të vështirë, se tek libri im janë shumë receta tradicionale të vjetra korçare. Tani gjej një nga ato ke libri jotë, edhe na i sill këtu. Do ta bëjmë edhe në tonën. Do ta krijojmë. Receta e sotshme iku. Në fakt... Unë sa herë që do ta gatuaj, do them, këtë recetë ma ka dhuruar, në qofë se ti e dakord, flasë për byrekun. Byreku është tradicionale, kurse kjo me tortellini është receta nga libri i ri
Me gatime që unë kam gati që nga emri tortellini për ta botuar. Ka prejardhjen nga Italia, se ka prejardhjen nga Shqipëria. Kështu që unë po flas për recetat korçare. I ka. Patjetër. Se sot ju të dyja, ne të dyja, po të rri akoma këtu, më mbyllni deri në 12 emisione. E di. Çfarë po ikë? Sukses. Faleminderit për shënduar. Mirë se na erdhe. Dhe të falenderojmë shumë që gjithmonë kujdesesh që sportën që na e sjell në studio të jetë kështu me të gjitha ngjyrat e natyrës. Kajsit. Kajsit kemi sot si produktin e ditës për cilat do flasim, por me shëturi ka sjell shportën plot me fruta. Kam përtypjen nëse do na ngelet kodo i prekim pak shumicën nga pak, nëse gjithmonë. Por përpara se të shkojmë këtu, kemi në një lidhje Skype edukatoren Alba Gashi Hajredini, e cila do të na flasë për rolin që luajnë lojrat e fëmijëve në zhvillimin e tyre. E qartë. Dhe paka shumë pra kjo është përmbajtja në fund fare do shohim edhe fizikulturë. Bëjmë publicitet, një shkëputje të vogël dhe kur të kthehemi do të ndalem pikërisht te ky informacion për të vegjëlit tan. Publicitet. Rikthehemi për të vijuar me temën sa të rëndësishme janë lojrat në zhvillimin e fëmijëve dhe do të jemi në lidhje Skype me Alba Gashi Hajredini, edukatore, e cila në fakt edhe në Instagramin e saj ndan shumë këshilla për të gjithë ndjekësit dhe veçanërisht për prindrit në marrëdhënie me fëmijët. Atëherë përshëndesim Albën, përshëndetje Alba, mirë se erdhe. Dhe të kam apo jo? Përshëndetje, mirë se erdhe e dashur. Na dëgjon mirë. Do të hidhem njëherë tek pyetja e parë. Si ndikon në fakt lojrat e ndryshme që edhe ne bëjmë, po edhe lodrat që ne blejmë tek zhvillimi i fëmijëve dhe cila është ajo idealja? Kam përshtypjen se tek e para do ndalesh me çfarë kam mësuar nga ky program me takime të ndryshme me të ftuar të ndryshëm që ne kemi patur. Po, realisht, dhe më thonë, loja ka ndikim të jashtëzakonshëm në zhvillimin e fëmijës. Mm-hmm. Edhe pse ndoshta shumica prindërve mendojnë se loja është thjesht argëtim, por në fakt loja është më shumë se kaq. Përmes lojës, domethënë fëmia mund edhe të mësoj shumë dhe këtë mund ta bëjmë përmes zhvillimit të aktiviteteve të ndryshme që ai të zhvillohet në të gjitha fushat. E qartë. E qartë. Pra ka një ndikim shumë herë më të madh se sa thjesht argëtim, por cila është ajo, le të themi, idealja, të gjejmë lodrat e duhura apo më shumë të kreativiteti bashkëpunues prind fëmijë? Sigurisht që ka shumë rëndësi edhe tek përzgjedhja e lodrave që duhet të bëjmë. Domethënë, para se ne ta mendojmë cilën lodër ta zgjedhim, atëherë duhet t'ja bëjmë vetes pyetjen se këtë lodër që e blem ne a është stimuluese? Para se të patjetër që duhet të jetë ajo argëtuese, por ai përshtatet fillimisht ai përshtatet moshës së fëmijës, është stimuluese dhe është e sigurt që ti t'ja lësh fëmijën. Ndodh për shembull ndonjëherë edhe arushat kur ti blim, duhet ti shikojmë edhe ata syt t'ja kapim a mund të largohen dhe fëmia mund t'i fusë në gojë. Domethënë duhet kemi shumë parasysh që edhe lodrat të jenë të sigurta për fëmijën. Po, patjetër siguria po, e drejtë. Për sigurinë jam shumë dakord që duhet jemi shumë të kujdesshëm, po unë dua të ndalem tek efekti që ato kanë, ka efekti në zhvillimin e fëmijës. Po, domethënë ajo lodrat ndikojnë që ta rritin edhe inteligjencën, që fëmia të jetë më kreativ, imagjinatën, po ashtu nganjëherë ndoshta nuk është patjetër, domethënë të kemi patjetër lodra të shtrenjta apo lodra të mëdha ose nuk ku ta dijon çështë mendojnë prindrit. Ndoshta ndonjëherë vetëm një shkop. Fëmijët këtë dua të kuptoj edhe unë, domethënë sepse te zhvillimi është i gjithë, nëse mund ta them, problemi pra i gjës, sepse argëtuese në pikpamje të parë apo për një përdorim ditor, për një ditë, ditën e parë që e blen fëmia gjithmonë ja gjen anën për t'u argëtuar pak. Çështja është ta mbaj aty të mbërthyer në kuptimin e mirë të fjalës, jo të varur,
pa dashur të keq kuptohem me termat, por ta ndihmoj në zhvillim. Kjo është ideja. Cilat janë ato lojrat ideale, lodrat ideale? Po tash, domethënë, kemi lloje të ndryshme të lojrave, e ke fjalën apo lodrave? Nëse mund t'i thuash të dyja, perfekt. Se, do më thonë, kemi lloje të ndryshme të lojrave, është loja fizike, të cilën e bëjmë ne në natyrë, në kopsht, në obor, në fakt, në park, është loja pretenduese që fëmijët bëhen si mjek, bëhen si princesha, po ashtu është loja sociale ku fëmijët mësojnë të bashkëpunojnë dhe të ndërveprojnë me njëri tjetrin, është loja me rregulla. Kështu dhe më thonë, kemi disa lojë të ndryshme, po ashtu është e rëndësishme dhe më thonë, pa tjetër që fëmijës t'i përshtatët ajo lojë, nëse ne e kemi strukturu një lojë apo një aktivitet, është shumë e rëndësishme që fëmijës t'i përshtatët. Këtë e kam kuptu dhe më thonë, gjatë aktiviteteve që i kam zhvillu me vajzat e mija, ka ndodhë që dhe më thonë, një lojë apo një aktivitet nuk ju ka përshtat atyre, dhe është dosh që ta respektoj, dhe më thonë, edhe të ndërprej atë loja po atë aktivitet, sikur se që kanë rëndësi shumë lojat që janë të strukturuara, po ashtu edhe loja e pavarur, që është që e zhvillojnë vetë fëmia, të dyja kanë rëndësi, dhe se ka prindër, dhe më thonë, që i jep rëndësi më shumë njërës apo tjetërës, kurse unë mundohem që ti kushtoj rëndësi të dyjave dhe të bëj aktivitete që janë të orientuara nga unë, por edhe t'i lë fëmijët të luajnë në mënyrë të pavarur. Më mund të japësh një koment të lojës që po she? Si që isha duke thënë edhe më herët, ndoshta vetëm me një shkop, fëmijët mund të arrisin imaginatën e tyre duke përdorur dikur si shpat, dikur si shkop magjik, kështu. Mirë, besoj mund të na ke ndjekur ndërko, apo jo? Kështu që mund të më bësh një koment edhe të lojës që po she? Po, në fakt, kjo i përshtatët moshës të vajzave të mija, është loja që sa po arrinë, dhe më thonë, të ambojnë topin. Cile moshë? Dhe më thonë, ndikon në zhvillimin e muskujve të duarve, të motorikës fajnë. Për cilën moshë saktësisht, praj bje që tjetë orientuar edhe për prindrit që në ndjekin? Mosha 4 deri në 6 vjeç, kështu. 4 deri në 6 vjeç. Mirë, unë dua të ndalem pak edhe tek hiperaktiviteti, ka dhe fëmijë të cilët janë hiperaktiv, duan të marrin çdo gjë të mundshme që kanë përpara syve, apo përqendrimin e kanë disi më të shkurtër, le të themi. Pra ndalen pak tek njëra lojë, pak tek njëra tjetër. Çfarë këshille ke për prindrit në këtë rast? Si të arrisim përqendrimin e këtyre fëmijëve? Realisht, unë nuk kam përvojë të tillë, dhe më thënë, edhe pse kam 4 fëmijë, nuk kam përvojë të tillë që të kem fëmijë ashtu shumë hiperaktiv. Vajza e vogël është kështu më aktive, por jo hiperaktive. Zakonisht mundohem t'ja tërheq vëmendjen, dhe më thënë, në ato momente, me ndonjë aktivitet caktuar, ose t'i respektoj gjendjen emocionale të saj. Jo pa tjetër, dhe më thënë, të sforcojmë fëmijën pa tjetër të ndaloj së qari, e lë t'i shprej emocionet e saj, por duke marrë që mund t'a realizojmë një aktivitet. Dhe shpesher ka ndodhë, ka qenë duke qarë, dhe në momenti kur unë e kam prezentu me një aktivitet, atëherë ajo i ka pëlqyer shumë dhe ka fillu të qeshi edhe ta zhvilloj aktivitetin. Dhe pyetja e fundit fare, për ta mbyllur diskutimin e sotëm, cilat janë fazat e jetës në cilat lojrat bëhen të domosdoshme, nëse mund të bëjmë një ndarje, le të themi? Realisht, unë si edukatore në fillim kam mendu se, dhe më thonë, edukatore unë kam qenë nga mosha 3 deri në 6 vjeç dhe kam mendu që aktivitetet mund t'i zhvillojmë vetëm nga kjo mosh. Por pas taj me kulumtime e kam pa që ne aktivitetet dhe lojra mund të zhvillojmë që nga lindja e fëmijës. Si aktivitet, dhe më thonë, i parë nga lindja, mund të filloj që nga java parë, është qëndrimi në barkë, që njëhet
për bebet dhe do më thonë duke simuluar me lodra që bëjnë zhurmë dhe që duke poshtë lartë që fëmija ta ngreqafën dhe të zhvilloj muskujt e barkut dhe muskujt e qafës. Dhe më thonë kryesisht fillimi është aktivitetet dhe lojrat 0 deri në 6 muaj, pastaj janë 6 deri në 18 muaj dhe pastaj 18 deri në 3 vjeç dhe 3 deri në 6 vjeç. Kjo do të thonë është kjo ndarje që mund të zhvillojmë aktivitete për këto mosha të ndryshme. Të përshtatshme për secilën mosh. E theka që është shumë e rëndësishme që aktiviteti apo loja duhet i përshtatet fëmijës dhe jo që e kam mësuar, dhe më thanë, nga praktika me vajzat e mija, është që në moshën 3-4 vjeqe, fëmijët janë më egocentrik dhe nuk i duan ato lojrat garuese. E kam bon, dhe më thanë, ka qenë një aktivitet në form të garës dy vajzat e mija, dhe e kam po që vajza 3 vjeqe gjysë e ka përbalu shumë rënd humbjen, dhe në atë moment, dhe më thanë, unë nuk kam... Po, nuk kam vazhdu... E bukur si këshillë se kam përshtypjen vlen edhe për rastet e konkurseve kompetitive, pra kur i vendosin jo për Miss, Mister, apo gara të këti loj. Po, të falenderoj shumë... Moshë kam po që është shumë, dhe më thënë duhet i largohemi lojrave garuese sepse ndikon negativisht në emocionet e fëmijëve. Alba, të falenderoj, ishte kënaqësi që ishim bashkë. Faleminderit shumë dhe juve kënaqësia ishte edhe imja. Të përshëndes. Mirë, do të shkojmë tani në publicitet. Kur të kthehemi do të vazhdojmë me sportën e frutave, do të ndalemi tek ajësit duke renditur të mirat vlerat e tyre, çfarë përfitojmë prej këtij fruti. Produkti i ditës së sotme në shije shtëpie do të jenë kajsit. Jemi me Artur Xhekën, agronom i cili na ka zbukuruar tryezën me një sport të pasur me frutat e stinës. Mirë se erdhët, shumë faleminderit edhe një herë. Dhe çfarë ka të veçantë ky frut, kajsia? Atë kajsia është një frut shumë i mirë, domethënë me shumë vlera dhe është fruti vendit ton, domethënë që e prodhojmë vetë. E prodhojmë vetë. Kur sa e marrim, ëh? Po, është i stinës, domethënë dhe ka vlera të mëdha, domethënë duke filluar që ke lëkura, bërthama, domethënë përdoren gjethet, përdoren edhe lulet e kajsisë. Domethënë është shumë e pasur edhe gjem përdorim dhe dhe në komplet... Dhe më në përta marim një pëmë të kajsis, mund të shfrytëzojmë gjitha... Pjesët. Gjithë pjesët e kajsis. Shumë mirë, në fakt, për të ndihmuar edhe publikun, do të asilim edhe me skeda, edhe me shkrim, si gjithmonë. Do të ndalemi fillimisht tek vlerat ushqyese. Vlerat ushqyese të kajsive, nëse marrim thjesht dy kajsi të freskta, që për afërsisht janë 70 gram, do t'ju ofronin pikërisht këto që shihni në ekran, kalori 34 kalori, 8 gram karbohidrate, 1 gram protein, 0.27 gram yndyr, fibra ka 1.5 gram dhe në renditje më pas keni vitaminën A, C, E dhe kaliumin. Edhe kalium gati 4% të vlerës ditore, po mos e shumë të pas ka vitaminën A dhe C. Te cilësia, me qënë se ju... e njihni shumë mirë këtë prodhim të vendit, sa cilësor është, sa siguri ka për të konsumuar edhe nga fëmijët, mëse shumë ti që është në Memerak dhe gratë të dzëna. Po, atëre, kajsia është një frut që, duke qenë se është frut i verës, dhe anë është frut kur stina është e bolshme me fruta, dhe hynë ka të frutat cilat janë kryesisht janë sigurta, sepse nuk është se ka një interes dhe më thënë që ti mbingarkoj me plera apo me ilaqe tjerë tjerë. Gjithashtu kajsia edhe vetë si pem, drufrutore, nuk ka shumë nevoj për plera kimike. Që të mos ndërri shumë njeri, ja, nuk ka shumë nevoj. Da thëmë, kështu që është hyndër frutat e sigurta, si që janë përshonë të kumlat shajina, apo si që janë hurmat, apo fiku, që nuk është se kanë shumë trajtime, nuk është se ndërhyn shumë njeriu për... Sepse ajo prodhohet vetë nga natyra ashtu si duhet... është vetë nga natyra nuk ka... Si më formën, si me shien. Edhe të duhet të bëjnë do një gjë njeriu në të rast, si përimeve për shumbu? Jo, nuk është nevojshme, sepse nuk ka nevoj, do është një kosto e kotë që...
Do shkoj dom, do më thonë, sepse nuk është se indiman, do më thonë. E qartë. Ama vetëm gjatë kësaj periude është kjo kajsia ideale dhe e gjendur në tek? Kajsia, ka disa loje kajsis, do më thonë, ka kajsit hershme, do më thonë edhe kajsit vona, do më thonë, fillon kajsia që nga fundi majt, fillimi qershorit, kajsit e hershme, edhe vazhdon përstaj dhe nga fundi korrikut, ato kajsit e vona përstaj që dalim më vonë. Nga dalojnë? Vajetet, disa janë më të vogla, disa janë pikaloshe, zërdelia që i thojnë kajsia për zërdeli, disa janë më të verdha, disa janë më kafe. Më portokalli, në fakt, juve për shumë këto i keni disi më të verdha. To janë të kohës të shimë. Sepse unë në tregë jo më lërë kësë dje i pash portokalli, shumë portokalli, disi më të vogla. Po, varet, ka varietete, ka shumë varietete. Po, gjithë se si e sigurt. Po, po, është e sigurt. Po, tjetë produkt vendi, është kajsia. E dalojnë do të ne produktin e vendit me sy të lirë? Ta shi, kryesisht, varietetet e vendit janë këto të verdhët, janë këto kokërmlajët, janë këto pikaloshët. Pas të qeni ashtë të me i, do me fërë. Do thënë, ja, e zëmë po marrë këtë këtu, kjo që nga gërgja e verdhë, për shëmbu. Kjo është e vëndit tonë? Kjo është e vëndit, për. Ta nga si vëndit. Dhe, si konsumatore, duhet a marrë edhe pse është kështu e verdhë dhe e fort, nuk ka lidhje me pjekurin e ti? Ajo, nuk është e pjek me mirë, praktikisht, po zakonisht kajsia nuk i vjelin të pjekme, shumë pjekme, sepse nuk reziston. Zbutet shumë shpejtë. Po, normalisht dhe edhe në ata që vjelin kajsin të nëtojnë të vjelin pak më të papjekur, që të shkoj disa ditë në vitrinat e marketeve, që që është përthuj se pa mundur që vetëm që ose dhe i kështë ta marrë vetë në pëmë, atë që është... Sa bukur është ashtu. E pjekme. Pasi e kemi marrë, pasi e kemi blerë ose e kemi këputur në pëmë, si ta ruajmë? Nuk ruhet për kohë gjatë, në që se do në të konsumonit të freskët, do të amajmë frigorifer. Nuk ruhet për kohë gjatë, maksimum mund të arrush për 4-5 ditë, përstaj fillon shenjat e kalbis. Për në që se do të dumë që të arrujmë përstaj për kohë më gjatë, mund të bëjmë recel, mund të bëjmë kompost, mund të thajmë. Ka mënyra nga më të ndryshme përstaj që në varsit kohës që kërë në dispozicion. Edhe shijes që kemi, e bën recet. Do të shohim pak bashkë edhe një sket tjetër, ajo që unë mendoj se është akoma dhe me më interes për ju që janë vlerat ushqyese, ose ndryshe vlerat shëndetsore. Atëheri kemi të pasura me antioksidant, ndihmojnë shëndetin e syve, përmirësojnë shëndetin e lëkurës, ndihmojnë aktivitetin e zorve, mbrojnë mëlçin, mbrojnë zemrën, dhe lëngu i kajsis, redukton anemin. Sa herë themin merni të gjitha flutat dhe si që patë, dy kokra ishin mjaftueshëm si dozë ditore dhe në fakt edhe dietologët ashtë japin, dy kokra, jo më shumë se pasaj të prohet apo jo me sheqerin. Aja pasaj, e, do shta, se di këtë pjesë, po unë dy kokra nuk më dalin. Do shta ty... Sa konsumon vetë arti? Po, më varë, ka ditë që nuk konsumon e farë, po shumë ka ditë që më ta dhe... 20 kokra, nuk e di si ka më mundur në jemë. 20 kokra, wow! Që që ka të më thërë rekord për mua, që së konsumoj fare. Êshtë që fikë e njërju që fiksojt me një ushqim, si të fikë besoj kemi. Êshtë një shpreje që thot që frutat bëjnë bukur, perimet bëjnë zuar. Që që edhe kajsia të... Bëjnë të frutat që duhet të konsumojnë për që të bukur. Po, sepse përmiston regulon dhe kurën, ka... dhe thënë, ndikon direkt të kë lëkurat. Mirë, aty në fakt ka shumë të tjera, frutat tjera të stinës, ajo që do doja për shumbullun të ndale shapak, është, edhe pse mund t'i trajtojmë edhe njëherë tjetër qërshit, po thjesh me qënë se janë dy loje dhe duat kuptoj diferencën e atyre dy lojeve që gjënden edhe në treg, po përfitoj nga rasti me qënë se i kemi këtu në studio. Pse janë kaq të ndryshme? Tani janë njëra shqiptare, tjetra e huaj, apo loj? Janë gjitha shqiptare, do me thonë, të shi me fillimin e, me ardhen e demokracisë, me ardhen e... Pas në mdjetës që një. Kërkesave, do me thonë, janë shtuave varietetet. Do me thonë, që se më vërë pa, po themi, kishtë disa varietetet që ishin autoktone, të shi, vjenë,
Do të thonë edhe fermieri vjen duke shku mrapa dëshirës së klientit. Do të thonë tregu e kërkon që të jetë kokër madhe, që të jetë me më shumë lëng, që të jetë më e bukur. Do të thonë edhe ka variete ndryshme. Do të thonë kryesisht tentojnë që cilën që shi kultivar që janë kokër mdhej, që japin prodhim më tepër. Do të thonë dikujt i pëlqen kjo që është pak më e bardhë, dikujt i pëlqen ajo që është më e kuqe apo dikush ajo që është më e zezë. Do të thonë ekonomia e tregut ka bërë që të vinë kultivar të ndryshëm që shija ka me dhjetra lloje të ndryshme, duke filluar nga ato që përdoren për industrinë ushqimore, për lëngje, për ecelera. Njëta gjë vlen edhe për kajsin. Da, po më tepër kryesisht qeshia, sepse duke qenë që është edhe një frut që është më i përdorur, më i kërkuar, ka edhe shumë më tepër varietete. Në qartë. Plus edhe jetëgjatësia e një peme qeshie është më e madhe se sa e një kajsie. Zakonisht kajsitë dhe pjeshkët çdo 15 vjet duhet ndryshu, duhet ripërtëri, domethënë baçe, domethënë nëse ke baçe me kajsi apo me pjeshk, do t'aj përtërish çdo 15 vjet. Nëse qeshia ka një gjatësi më të madhe, domethënë. Ta ripërtërish në kuptimin ta shkulësh edhe të mbjellësh një tjetër. Nuk bën më ajo, vetëm 15 vjet është druri i kajsis. Nuk bën më, domethënë, bën produktiviteti, domethënë prishet cilësia, domethënë ndonjë të gjona që nuk ke më leverdi, domethënë që ta mash si. Po në cilën zonë të Shqipërisë është më e favorshme dhe më mirë, më cilësor, më shumë sasi? Po, kajsia është një çik pem nazelie, në kuptimin që ka nevojë për shumë dritë, domethënë ka nevojë për shumë diell, ka nevojë që temperaturat të mos të ketë shumë të ftofta, dimër, domethënë maksimumi mund të rezistoj minus 12 gradë, por problemi më të madh ka kur çel lulën. Sepse në pranverë që çel lulën, në rast se kap në ngricë apo këto brymat e mjesit e prishin e dëmtojnë jashtë masë. Kështu që zona më e përshtatshme Shqipërisë neve është Shqipëria mesme, do të thonë zonat e Elbasanit, Peqinit, do të thonë toka që kërkon tokë të lehtë, tokë ranore, jo të jetë argjil, sepse nëse është argjil atëherë nuk duron lagështirën e tepërt, sepse argjila e manat lagështirën e tepërt. Domethënë vdesin rronjët, nuk zhvillohen, edhe rrezikon domethënë që edhe bima të mos zhvillohet. Shkon deri në lartësi deri 700 metra mbi nivelin e detit, kështu që zonat më përshtatshme janë zonat e Shqipërisë mesme. Mund ta merrësh fush ose mund ta merrësh edhe në kodër, por nuk duhet të kalosh 700 metra mbi nivelin e detit sepse është probleme pastaj temperaturave, i brymave të pranverës, etj. Etj. Kultivojnë shumë zona Peqinit. Ajo zona atje, domethënë, besoj që ka produktivitetin më të madh në Shqipëri. Ajo bën furnizimin më të madh? Ajo me sa di unë, me sa njoh unë, zona e Peqinit, po që gjitha ne në gjithë Shqipërinë, domethënë, gjen e mjeve njerëzit edhe në për shpia, në për bachët e veta, e mjeve në edhe për qef, në kuptimin që... E, dhe kjo në fakt do isha dhe unë, do më këmë gullja pak të ndaleshim, sepse në rraset i vendos të mbjellësh në bachën tënde, duhet bësh në një gjithë veçantë, le të themi, për kajsin, apo mjafton dëshira e mirë? Tashi, ashtu si shtam, donë zonë me dritë. Edhe... Pa, okay, do që më stavesh afer shpisë, apo do të avesh diku që të kapi drita gjithë ditën. Sepse dhe qoftë dhe pak orë hije, dhe më thonë nuk zhvillohet. Dhe përvec saj, duhet shofësh terenin, do dhe në që më stjetë argjil, më stjetë tokë arëndë, do të jetë tokë ranore ose shtufore që i themi neve. Do të thonë edhe pjesa e mbjelljes, do të thonë deri 50 cm, do hapësh një grop deri 50 cm. Plus edhe fidanin që duhet ta zgjedhësh të mirë, duhet të jetë certifikuar, që mos rrezikosh pastaj tek prodhimi. Do të thonë mos kompromentohet se i dëmtohet cilësia pastaj frutit në rast se fidani nuk është i certifikuar. Nëse fidani nuk është i certifikuar, do është i pasigurt, nuk e di se ku e ke marr, nuk e di çfarë vareteti ke marr.
Do atëherë nuk e di sa fruti do marrë, kupton? Zakonisht. Pra do të thënë duhet i drejtohesh dikujt që e tregton në një vend specializuar. Si duhet? Po, po. Në një vend enkas. Mund ta marrësh edhe vetë, për shembull, një bërtham kajsie, edhe në vjesht ta fusësh në dhe, ta marrësh gjykohës në lagështir, do ta vaditësh gjykohës, edhe do të thjerrësh po tjetër lagësh gjithmonë ajo vazë. Do, dhe mbas disa kohësh do të ndali fidani kajsisë. Por nuk do jetë ajo kajsi që ti ke mjaft, do të thonë nëse po thejë do marrësh një nga këto kokrat. Po. Do atë kur dalë, ajo do dalë më e vogël, nuk do të dalë do të thonë ashtu siç duhet, sepse duhet dikush të specializuar që ti bëj fidanët që ti janë që ti janë ka diçka që i shtohet atëherë. Po jo, ndoshta përveç se diçka që i shtohet, diçka që i përmirësohet. Do në kuptimin duke filluar që ke trajtimi i dheut që do i bëhet kur të mbillet, do të thonë fara ose mund ai që bën fidanin e bën edhe me deg, nuk e bën nga bërthama, do të thonë plus bën edhe me shartime nga një kajsi e egër, po themi e shartojnë me diçka tjetër, do të thonë është një zanat tjetër që megjithatë një tentativë mund ta bësh vetë në shtëpi, për bërthamën e kajsisë. Një bërtham mund të nxjerrësh një kajsi tjetër, edhe nëse bën krasitjet e duhura, do të thonë edhe i gjen vendin e përshtatshëm për ta mbjellë, nga momenti që ke marrë bërthamën e kajsisë, do të thonë deri në momentin që do marrësh pastaj kokrat e kajsisë, nuk vendojnë më shumë se 2 vjet. Për 2 vjet mund ta provoni, ta kusni vetë nga pema, ashtu si shponsonin pak më parë, që është akoma dhe më këndshëm. Mirë, më pëlqeu kjo e fundit, sepse është si një lloj eksperimenti, besoj edhe për ata që e kanë në dispozicion një obor, dhe ishte shumë qef. Është një nga këto dëshirat e mia. Mirë, Artur, të falenderoj shumë. Shumë kënaqësi që u ndalëm bashkë në këshilla dhe orientim në lidhje me një nga produktet që ne marrim në treg. Do të shkojmë në publicitet, pas pak do të vazhdojmë me kujdesin për formën tonë fizike. Mirë me veten të bësh pak fizikultur në natyrë është ideale. Që në mëngjes, që ne kemi xhiruar Erilanda Bakallin, instruktoren e aerobis bashkë me vajzën e saj Ester. Ishte fantastike edhe për ne që e shihnim jo më ti realizosh vetë. Në natyrë, në ajër të pastër, vakjosesh me liçenit në këtë rast. Edhe bëm disa ushtrime për këmbët edhe fund shpinën që i bëm. Domethënë i realizoi Landa bashkë me vajzën e vet se ti jo. Jo. Ti ishe në Gjirim Skefaj, ti ishe pjesë punë aty, staf, kishe punë tjetër. Mirë, pa ma do t'i mësojmë edhe do t'i shojmë pak, sepse janë ushtrime që pa tjetër mund të bëhen edhe në shtëpi, por për gjithë ju që zgjidhni më mirë akoma në natyrë, ta shojmë bashkë cilat janë ushtrimet ideale. Përshëndetje, ja ku jemi përsëri sot këtu në ajër të pastër nga kodrat e liçenit dhe sot do të demonstrojmë bashkë me Esterin disa ushtrime për pjesën e këmbëve. Na ndihni. Okej. Okay. Pozicionojmë këmbët sakt sa gjerësia e supeve. Përkulemi lehtësisht dhe kalojmë këmbën e djathtë në formë rrethore duke prekur majën. Qëndrojmë për një kërcim të lehtë. Përsëri këmbën tjetër. Edhe qëndrojmë. Fillojmë. 1 2 3 2 Kërcej 3 Kërcej 4 Kërcej 5 6 7 E fundit. Okej, okay. Ushtrimi do të përsëritet 3 herë nga një teqe për se cilën këmbë çift. Ok, vazhdojmë ushtrimin e radhës. E djathtë e majt kërcim. Shikojmë. Ushtrimet do të jenë gjithmonë gjysmë. Prekim. Prekim. Çam. Prekim. Prekim. Kërcim. Prekim. Prekim. Kërcim. E fundit. 2. Bravo. Të ishin disa ushtrime për pjesën e këmbëve. Vazhdojmë me ushtrimin e tretë. Kryq, këmba. Squat. Dakord? Provojmë të dyja këmbët. Dhe të djathën dhe të majtën. E lisim me këmbën e djathtë. Përkulemi lehtësisht. 1 2 2 2
3, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Ushtrimi radhës do jetë për pjesën e brëndshme të kofshës dhe për pjesën e viteve. Shikojmë, e të reshim këmbën lehtë duke shtrirë këmbën tjetër. E bashkojmë, bëj një kërcim. 1, 2, 2, 2, 3, 2. Të një të një dhe bëjmë e këmbën tjetër. Ushtrimi tjetër do tjetë për pjesën e pasme të viteve. Do godasim këmbën pak pas duke të rrëqim majën e këmbës për para këtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, qëndro statike. Bravo! E një të gjë do të përsëritet me këmbën tjetër. Provojmë bashkë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, qëndro statike. Okej, okay. Të shënë disa ushtrime për pjesën e viteve. Vazhdoj me ushtrimin e fundit për pjesën e viteve. Nga ti, të dyja dhe të jemi shtri. Qaj, qëndro, 1, 2, 3. Qëndrojmë të lartë, kombët 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, qëndrojmë statike. 4, 5, 6, 7, 8. Okej. Okay. Në të njëjtën pozicion që jemi, i vendosim duart këtu. Gati. Mbi bryla. Provojmë bashkë, vetëm pulsojmë lart. Llastiku do të vendoset e pjesa e poshtme e gjurit dhe pjesa tjetër e këmbës është e mbledhur. Gati, pozicionohemi sakt. Fillojmë, pulsojmë lart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Qëndrojmë. E mbledhim dhe shtrim vetëm këmbën. 1, 3, 4, 5, 6, 7, qëndrojmë e këmbën e shtrirë dhe majën e të rrequr për para, pulsojmë drejt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, qëndrojmë statike. Të ishin disa ushtrime për vite, të bëjmë edhe disa stretching për pjesën e këmbëve. Gati? Hapim këmbët më shumë se supet, përkulemi lehtësisht për para. Qëndrojmë pak. Sjatë i duart për para, qëmë trupin drejt lartë. Hapim këmbët më shumë, përkulemi të këmba e majtë. Nga dalë, ndosti duart, e të rejshim majnë e këmbës tjetër. Sjatë i duart për para, qëndrojmë. E kalim këmbën nga brënda, vendoste dorën tjetër këtu, zgjatemi. Vendosim duart, kalim të këmbaj tjetër. E të reqim majën e këmbës. E vendosim këmbën nga brënda, vendosim dorën dhe e të reqim. Qemi letë. Të është në disa ushtrime për pjesën e kofshës dhe të këmbëve edhe të viteve që kishim përgatitur për ju. Ka unë dhe Ester, mirupafshim. Shumë faleminderit Landa dhe Ester për ushtrimet që na treguat, të cilat mund t'i bëni edhe ju në natyrë ose edhe në shtëpi, me apo pa llastik në bazë të vështirësisë si ta ndjeni ju më mirë. Artur, faleminderit edhe një herë tjetër që ishe me ne. Do ju përshëndes të gjithve nga unë, Albana, Arturi dhe gjithë stafi i Shije Shtëpie, të kaloni një ditë të bukur dhe do të takohemi përsëri nesër. Jeni mirë.